Sillim në vëmendje edhe një tjetër problematik me cilën ne bashkëtojmë që nga Marsi. Pra bëhet fjalë për COVID. Sigurisht që edhe bota ka problemet e saj. Për shembull, një ditë më parë Shtetet Bashkuara të Amerikës ne patëm numër rekord të prekurve, por gjithashtu edhe të viktimave në Greqi, në Itali, në Spanjë, kudo ka masa shtrënguese për t'i prirë në fakt edhe datave të shënuara që kanë bënë me festat. Sigurisht që është një virus i cili na ka ndryshuar gjithve së bashku mënyrën e jetesës, ka dhënë probleme në mjaft sektor, qoftë nga ana psikologjike, por gjithashtu edhe tek ekonomia. Mirpo, çfarë po ndodh aktualisht? Un kam në studio ish kreun e ISHP-s, mjekun Besnik Jakaj. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Do të kemi disa minuta, në fakt të thash dhe pak më herë për të arrisjell. Megjithatë, un do ta nis me një pyetje që duket shablon, edhe pa vonë deri diku, por që gjithë shqiptarët duan të dinë, ku do të jetë piku i kësaj pandemie ose kur ne do të njohim një rënje të shifrave të paktën? Nuk mund të flasësh, po themi, në mënyrë definitive për kohën kur do jetë piku ose kohën kur s'do ketë më, do bjerë fare. Sjellja e virusit, domethënë ne po shkojmë globi, po shkon rreth në një vit, sigurisht një pjesë e popullsisë janë imunizuar, ka pas dhe fatalitete, flasim në nivel global, dhe sigurisht ky dimër, po themi se tani jemi në fiks në stinën e dimrit të ashpër, do jetë më i vështirë për sa i përket përballimit të organizmit të njeriu të vetë virusit. Unë kam thënë, sigurisht deri nga mesi i shkurtit do të jetë më e vështirë sepse ngarkesa që kanë rrugët e frymëmarrjes. Një pjesë e qytetarëve, po themi që janë më vulnerabel, me imunitet, organizmi më të dobët, me mundësi fizike më të dobëta, janë më të rizikuar dhe duhet shumë e rëndësishme kujdesi ndaj vetes në këtë këndvështrim, që është thënë e stërthënë me dhjetra dhe mira herë. Në këtë situatë, duhet kuptohet, unë kam thënë dhe shumë herë të tjera, vera do ishte sigurisht më e lehtë. Por ka vënë gjithmonë dhe për të përsëritur këtë gjë. Sigurisht më e lehtë. Dimri është shumë më i vështirë, por jemi në tre elemente thelbësore. E kam thënë, thënë shumë herë, është virusi, popullata, menaxhimi i sistemit shëndetësor pastaj. Sido që të jenë sistemet shëndetësore dhe sa do të kujdesshëm të jenë qytetarët, virusi do bëj punën e vet dhe këtë e ka treguar në një periudhë një vjeçare që virusi është. Sigurisht virusi do bashkëtojë gjatë me njerëzimin. Ne nuk dim shumë element të kohës kur do largohet nga shoqëria njerëzore, por një gjë është shumë e sigurt që shoqëria njerëzore do ta fitojë betejën me virusin pa diskutim, sepse në kohë duhet kuptojmë një analizë, po themi të thjesht. Një pjesë e njerëzve kanë humbur jetën. Po. Çdo ditë. Një pjesë e kanë kaluar pa shenja fare. Një pjesë e kanë kaluar me pasoja, një pjesë nuk ka konfirmime zyrtare, po themi te një numri të caktuar të rikthimit, sepse kemi problem, ka shumë pikpyetje pastaj. Por rikthehet, okay, vërtet ka qenë negativizuar, vërtet ishte infektuar atëherë kur kemi menduar dhe kur e kemi të trajtuar, se duhet kuptojmë që ka pas një kaos në menaxhimin e pandemisë. Flas në nivel botror, pa kaluar te pjesa e nivelit. Sigurisht, ne kemi parë që u zhvizua Italia e Spanja në atë fazë. Dhe në këto kushte është vështirë akoma për të folë. Sigurisht do monitorim profesional e shkencor për të monitoruar pasojat, po themi, se ka shumë qytetar që për një periudhë shumë të gjatë ju ka lënë njësër pasojash në organizëm. Ka të tjerë. Anemi, kronja e flokëve, probleme frymëmarrje, probleme të ndryshme, por duhet të kuptojmë një element, po themi, nga pikpamja teknike e virusit. Për mua, unë e kam thënë që në fillim të pandemisë, psikologjia, paniku, shkaktojnë në mënyrë fiziologjike uljen e imunitetit të organizmit, sepse ullet qarkullimi i gjakut dhe makrofagët që janë përgjegjësit imunitar të organizmit duan qarkullim të shpejt të gjakut për të qarkulluar dhe për të bërë mbrojtjen imunitare të organizmit dhe shumë qelizat e tjera që janë përgjegjëse për sistemin imunitar të organizmit. Në këto kushte, shumë herë, paniku është më i dëmshëm se vetë virusi. Dhe më thënë, paniku është shumë i dëmshëm, kuptohet këtu nuk bëhet fjalë për të neglizhuar masat mbrojtëse dhe kujdesin shëndetësor. Paniku është problem me vete.
diagnostikimi është problem shumë i madh dhe trajtimi është problem shumë i madh. Këto tre elementë janë shumë të rëndësishëm, domethënë. Po, më lejo të ndalemi pak edhe tek testet e shpejta. Do të na ndihmojnë, ne po shohim që ka njerëz të cilët mund të jenë në rrugë, mund të jenë me Covid, qarkullojnë, ndërkohë bota për shembull, flas për Gjermaninë, po. Jo, e kanë në Evropa Qendrore, e kanë bota, Amerika, nëse ke pas kontakte i apo si e ti, ke qenë person kontakti, ti izolohesh, ndërsa këtu diagnostikohesh, izolohesh, po, pra, izolohesh, po, aq nëse je mjek nuk mund të dalësh sepse mund të jesh rrezik. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Gjermani, në Itali, në Francë, në Francë janë bërë në parkingje, në rutinë, domethënë tamponimi është bërë disa herë dhe sa herë të duash. Dhe sa herë të duash. Tani ne na ndihmojnë në kushtet në cilat ne jemi, na ndihmojnë. Testet e shpejta sigurisht nuk kanë siguri të plot, duhet gjithmonë testi më i sigurt është tradicionali, tamponi, pa diskutim. Testet e shpejta ndihmojnë për të bërë një triazhim të mirë, po themi, sepse ndihmon matja temperaturës, testi i shpejt për të mbrojtur personelin shëndetësor dhe për ta dedikuar një qytetar për të vuar alertin mbi të që mund të jetë teorikisht, probabilisht me SARS. Dhe në këto kushte duhen, janë shumë të vonuar, duhet kishin ardhur me kohë, duhet të bëhen në kryesisht në spitale. Është shumë e rëndësishme që në administratë, në shkolla, në spitale të jenë masive testet e shpejta. Dhe pastaj për të kaluar te pjesa e menaxhimit të sistemit shëndetësor në vendin tonë, për mua ka që duar. Jo, keni shikuar parat në fakt që thot mjeku i familjes, kam thënë, kemi qenë së bashku në komunikime. Nuk është. Ne që se njihnim situatën pak edhe personalisht. Si mund të trajnohen ose si unë ose do prekem nga Covid, mund të më trajtoj për shkak një mjek familjes do kem besim, por që ja ku jemi. Është thelbësore një gjë. Un kam shtruar dy probleme, është në një status të mesit të marsit, më 9 mars kemi pas të gjatë që e kam bërë, madje e kam bërë dhe si kërkesë Ministrisë së Shëndetësisë që ta marrin dhe institucioneve shëndetësore për shkak të eksperiencës menaxheriale që kam në shëndetësi dhe të lidhjes së shpirtërore me këtë sektor, por dhe rëndësinë që ka ky sektor për shëndetin e popullatës, se është jetik. Dy element kanë qenë thelbësorë në menaxhimin e pandemisë. E thash, e përsëris prap, sido që të sillemi ne, virusi do bëj dëmet e veta pa diskutim. Por është e nevojshme të mos kalojë në kaos dhe në kolaps sistemi, sepse ajo rrit panikun të popullësia, ul mundësinë e ofrimit të shërbimit shëndetësor dhe për shumë e shumë nevoja të tjera shëndetësore për sëmundje të ndryshme kronike e për nevojat, sepse jeta vazhdon, për virusi është një element shtesë së gjithë sistemi shëndetësor. Pa virusin nuk i ka përballuar kërkesat dhe fluksin e nevojave. Fut tani i gjithë përqendrimi i sistemit shëndetësor tek virusi në kohë. Përfshirja e mjekut familjes, madje kam pas debat dhe kundërshti, është halka e parë që përballet, sepse do bësh triazhimin. Me qindra qytetarë nuk kanë nevojë për trajtim. Maksimumi një antipiretik, pra një paracetamol kundër temperaturës dhe një vitaminoterapi të lehtë dhe jo pa normë. Dhe këtë ta ndanë mjeku ty, ti nuk mund ta ndash vetë, jam për trajtim apo s'jam për trajtim. Është e rëndësishme diagnostikimi me tampon, izolimi, pra për të ndërprerë zinxhirin e infektimit, por është shumë e rëndësishme pastaj koha e fillimit të trajtimit dhe përshkallëzimit të trajtimit, sepse ne nuk mund të fillojmë trajtim sipas dëshirës apo perceptimit të qytetarit. Ajo duhet bazohet shkencërisht me analiza laboratorike, radiologjike dhe me mbikëqyrjen e mjekut të vendoset diagnoza dhe të përcaktohet. Për të kthyer ajo që thatë ju për përfshirjen e mjekut të familjes, kanë qenë dy elemente te statusi i marsit. Që e kam thënë ka qenë përfshirja mjekut të familjes dhe organizimi i rajoneve me pavione Covid. Ne kemi një pothuajse krizë dhe kolaps spitalor sot për shkak sepse nuk është bërë në mënyrë korrekte organizimi kapaciteteve tona shëndetësore. Ne kemi shërbimin parësor, kemi shërbimin dysor që janë spitalet rajonale dhe poliklinikat e specialiteteve. Pra ne nuk është se kemi një vuajtje të madhe për mjek specialist. Pra kemi infeksionist, pneumolog, endokrinolog, kardiolog, nefrolog në të gjitha spitalet rajonale. Sepse janë këto sistemet kryesore që prekun dhe përveç pneumologut dhe infeksionistit, sepse nuk është smundje specifikisht e trajtueshme nga një sektor apo nga një mjek, pra nuk ka askush ekskluzivitetin e trajtimit të SARS-CoV-2-shit, por duhet ndjek hap pas hapi dhe të bëjnë konsultat profesionale paralelisht me analizat laboratorike, radiologjike dhe nga rajoni, po themi nga Korça, nga Gjirokastra, nga Shkodra, nuk e një pjesë e pacientëve
nuk kalojnë panik sepse kanë hospitalizimin aty, krevatin, oksigjenin, po themi po që nevoja, në mbikëqyrjen e mjekut dhe mjeku pastaj do thoshte. Ky është për Tiranë. Ky është për Tiranë. Qendra më të madhe. Qendra spitalore universitare pastaj. E kishte gjitha mundësit, spitali COVID-1, ose dhe du t'ishin komplet të mjaftushme, të cilat janë shumë më të specializuar në Shqipëri, sa janë qendra terciare, janë spitale universitare, qoftë spitali infektiv, qoftë shefqet në droqi, do merrnin në rastet e rënda dhe nuk do krijonim këtë hing dhe këtë lloj kop... Po, qëka mund të korrigjojmë, nëse do të korrigjohesh? Duhet të bërë, sa më shpejt kjo, për mua duhet të bëhet... Se kemi, në Shkodër për shembull kemi. Deri në sot, zyrtarisht nuk është futur asnjë spital, pra nuk është futur asnjë repart zyrtarisht COVID që të filloj të presi pacient COVID në Shkodër, në Lezhë, në Elbasan. Janë trajtuar me 10 mjek të infektuar jashtë, sepse jam unë në dieni. Pra janë kapacitetet për të bërë. Jashtë informacionit dhe nërë po themi gjysëm palishme, po kolegët kanë trajtuar njëri tjetrin, sepse kanë qenë të infektuar dhe nuk kanë pas dëshiren apo besimin për ta transportuar dhe për ta dërguar te spitalet COVID. Yeah. E kuptoj, po kjo çështja e besimit, se deri tani po flisnim për mjekët, kanë humbur jetën, po punojnë atje, ne gjithë kemi syt tek mjekët. A mendoni se po abuzohet Zoti Jakaj me sulmin që i bëhet mjekëve në këto ditë vështira, pa përfaqësuar, pa duke hequr politikën më njëanë, sepse tashmë unë do doja shumë që të pakën flasim. Për çfarë bëhet fjalë, për cilin sulm e keni fjalën ndaj mjekëve? Ideja që nëse shkon për shkakun, duket shumë e rëndë të thuash që nëse shkon në infektiv des, po tani. Kjo nuk është problemi i mjekëve. Shiko, duhet ndajmë një gjë, Po të vdesin mjekët pra këtë thënë? Duhet. Nuk e thon se nëse shkon infektiv çfarë, ata mjekët çfarë? Çdo njeri që mund të akuzoj mjekët, jo në këtë situatë. Politika shpesh herë i kanë të muar bluzat e bardha në mënyrë të padrejtë dhe kryesisht për të mbuluar mëkatet e veta. Nuk mundet në asnjë rast të fajsohet komuniteti i mjekëve. Uh-huh. Sigurisht ka raste specifike, ka mjekë si gjitha komunitetet e tjera që mund të jenë jo mirë profesionalisht, madje mund të jenë dhe abuzues apo të papërgjeshëm, por i gjithë sistemi shëndetësor, personeli shëndetësor, mjek, infermier dhe gjithë personeli tjetër kanë treguar një profesionalizëm, një përkushtim, një devotshmëri të jashtëzakonshme, të admirueshme dhe jo vetëm në këtë rast, në 10 raste të tjera dhe në mënyrë permanente kur ka pas nevojë, duke pas parasysh kushtet e punës që kanë, pagat që marrin, vështirësitë që kalojnë. Sigurisht spitali infektiv apo shefqet ndroqi nuk është problem mjeku, është problem organizimi dhe menaxhimi. Kamerat tuaja më 10 herë kanë dhënë dramat familjare të mungesës e informacionit. Informacioni për pacientin, për qytetarin. A nuk lidhet kjo me faktin që ne jemi mësuar që sa herë që shkojmë në spital, duam mamin, tezën, gjajën, hallën, gjithë fisin mundësisht. Jo, në rastin e SARS-it nuk mundesh. Nuk mundesh në mënyrë absolute. Kjo është pak por e sigurt, kjo është e ditur botërisht, sepse ti e ke të ndaluar, sepse ke të rrethuar. Jo, konfuzion jo, po unë dua ta di çfarë bëhet me nënën time. Sigurisht. Nëna ime do të di çfarë bëhet me mua. Duhet të ketë informacion, dhe ky informacion që është propozuar me 10 herë, është propozuar. Tani janë me nëpërmjet tabletëve, do i jepet mundësia që të flasin. Jo, është bërë vetëm një reklamim propagandistik, më vjen keq se e kam thënë që në fillim. Propaganda, përplasja politike dhe tentativa me thënë në mënyrë permanente kemi shkëlqyer aty ku ti je vërtet duke dështuar dhe tregon pa aftësi menaxheriale, nuk është pozitive se nuk e ndihmon. Kjo sëmundje nuk është as qeveritare e as opozitare. I prek të gjithë, prek të gjithë shtresat e popullsisë, prek të varfëret e pasur, prek të majtëve të djathtë, prek çdo lloj profesioni dhe fatkeqësisht ka prekur shumë brenda rradhëve të sistemit shëndetësor, shumë mjek dhe infermier, nga cilët shumë kanë humbur jetën dhe gjej rastin të ngushëlloj familjet e tyre dhe t'ju shpreh mirënjohje të përjetshme për kushtimin që kanë pasur. Gjithë mjekët që kanë humbur jetën kanë pas fatin t'i njoh nga afër, të punoj me ta dhe të bashkëpunoj me ta. Është shumë e dhimbshme dhe shumë e rëndë. Sigurisht ata janë heroj që kanë dhënë jetën në kryet detyrës, duke u përballë me vështirësi të jashtëzakonshme, me paga mizerabel, të turpshme, me kushte pune jo të mira dhe me masa mbrojtëse jo profesionale. Këto tre element, nuk flasim për një qeveri ose për një tjetër, politika dhe qeveritë shqiptare me kohë do t'ju kishin siguruar sistemin shëndetësor. Por në rastin konkret,
përqendrimi, kthehem këtu, përqendrimi përsëri tek spitalet COVID u la gjithë sistemi tjetër shëndetësor pa masat mbrojtëse profesionale. Ne për fatin e mirë nuk kemi jetë të humbura të personelit shëndetësor në spitalet COVID. Ndërsa kemi shumë jetë të humbura në shërbimin parësor, në mjekun e familjes, në shërbimin treciar që është QSU-toja dhe në spitalet rajonale, sepse nuk u kushtua vëmendja e duhur të pakten për masat mbrojtëse profesionale. Ju duhet kuptoni që për ta mbyllur në gjithë sistemin shëndetësor, e vetëmja mas mbrojtëse janë maskat e thjeshta, përveç spitaleve COVID. Por përballimi me pandeminë është në gjithë sistemin shëndetësor. Besnik, unë të falenderoj që ishe me mua. Faleminderit. Zotëri, sigurisht që ne do të kemi nevojë, do të rrasim herë pas here, sepse jo vetë edhe gjithë e dimë që kjo situatë do të zgjas deri në mesin e shkurtit. Jemi të friksuar dhe mund kemi shifra në rritje. Jo sa po e thatë. Është periudha e riskut më të lartë, sigurisht që do vazhdojë edhe pas shkurtit, pa diskutim, nuk bëhet fjalë që do mbyllet në shkurt. Do mbyllet në mars. Jo, është periudhë për shkak të elementëve që unë citova më përpara, është risku më i lartë te disa subjekte, po themi te disa qytetarë që kanë imunitet më të dobët dhe janë më vulnerabël për të prekur për shkak sepse janë edhe përfshirja virozave të stinës, ngarkimi i rrugëve sipërmjet fërmarrjes. Një mos ma përmend këtë se po e kaloj edhe vet, po s'dua tani. Ideja është, nëse do dali vaksina shumë shpejt do ta bësh? E ke kaluar Covidin një herë? Jo. Jo, nuk e di, që t'jemi sinqert, nuk kam pas sheja tipike, nuk e kam kaluar zyrtarisht. Po do ta bësh vaksinën vetë, jep po pra apo kundër, dua kështu. Vaksinën, po nuk pritet me një fjalë. Ajo është e rëndësishme që të sigurohet. Është e rëndësishme. Do vi, e zëjmë se erdhi. Si mjek, jo se dua. Jo, një minutë, erdhi, shiko. Po flasim për një gjë shumë shkencore dhe shumë specifike. Po pra, dhe pyetja personalisht. Vaksina është produkt imunobiologjik. Që do të thotë, duhet të kaloj të gjitha protokollet e studimeve klinike. Po e bën pra botat. Më fal, një minutë. Tisha në Anglitë, bëje. Një minutë. Ka filluar në Anglitë. Më fal, të lutem. Do të kthej përgjigje, po të jap disa argumente dhe do ta kthej edhe këtë përgjigje. Sigurisht, për Shqipërinë duhet të marrim vaksinë që të jetë e certifikuar nga EMA. Është institucioni vetëm në kontinentin e Evropës që certifikon barnat dhe produktet imunobiologjike. Në momentin që vjen një vaksinë, po themi, siç e marrin Italia, Franca, Gjermania, duhet të përdoret. Sigurisht, nuk ka rëndësi e përdorën unë apo nuk e përdorën. Është shumë e rëndësishme që përsëri më shumë se gjysma e popullsisë nuk janë të përfshirë në testim. Nuk përfshihen fëmia 0-5 vjeç, 0-6 vjeç, nuk përfshihen moshat mi 70 vjeç, nuk përfshihen gratë 7 zënë. Po këto tre shtresa janë më shumë se gjysma e popullsisë. Pra mbi këto edhe vaksina është një shpresë për njerëzimin. Por është një pikë pyetje e madhe nga ana tjetër. Domethënë nuk kesh se ne do të ulim masat se doli vaksina dhe u zgjidh problemi me vaksinën. Edhe një muaj që të veprojë një herë. Edhe sigurisht. Do një periudhë kohë, sigurisht nuk mund të, po okay, vaksina për mua i ka protokollet e përshpejtuara. Po, sigurisht nuk ka situata, bota nuk ka patur, situata, por vaksina e parë që del kaq shpejt. Ka shpejt, nuk ka dalë në historinë e njerëzimit një vaksinë në një kohë kaq të shkurtër, por anashkalimi, po themi, i procedurave shkencore të miratimit të vaksinës. Pra, unë po kuptoj që je skeptis, po ma thua të jo, që po nuk dhe më se ke vendos akoma? Jo, nuk është puna se kam vendos, unë po t'jap argumentet. Argumentet janë kokëfort, flasin vetë, dhe më thënë është produkt problematik. Me gjithë çfarë kam lexuar, jo, nuk është tjetër gjë. Për çfarë kam lexuar unë dhe kam ndjekur në mënyrë shumë dinamike zhvillimet, është përbërësit e vaksinës nuk përbëjnë rrezik të madh dhe kjo është element pozitiv. Pra, nuk ka një garanci të plot, por është nuk janë përdor produkte në përbërjen e vaksinës të rrezikshme që do donin studime shumë më të gjata klinike për të hedhur në treg vaksina. Dhe në këto kushte, po themi jam optimist në një element që nuk shkakton dëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua si ekspert, si njohës i mirë i kësaj fushës se kam një eksperiencë të gjatë në sektorin e barna. Se ke ose jo antitrupa, e pasaj do të bësh vaksinën. Po, sigurisht, ajo, por gjithmonë duhet e certifikuar nga institucionet europiane. Sepse dy institucione ka që certifikojnë barnat dhe po themi botërore prestigjioze, është EMA, Agencia Europiane e Barna, dhe është FDA, në Amerikë, Food and Drug Administration, dhe në këtë kushte, ne duhet marrim një vaksin cilësore për qytetarët shqiptar, ashtu si që kemi kapacitetet, ashtu kemi dhe numërin e popullsisë të vogël, po themi, ne na duhen doza
në raport, po themi si sillet bota do sillet, ne nuk duhen doza maksimaliste, po themi se numri i popullsisë është i vogël, një pjesë e qytetarëve kanë kaluar, një pjesë tjetër e kalojnë derisa të vijë vaksina. Po, kështu që. Faleminderit që ishe me mua. Faleminderit ju. Ndërkohë, do të shkojmë me publicitet.